Falemderit kryeministre, zëvendës kryeministër, kryetar. Falemderit që erdhët sot. Jemi në zonën ku do ndërtohet parku fotovoltaik i Karavastas, parku më i madh fotovoltaik në zonën e Ballkanit, prej 140 megawatt. Kjo është një proces që kemi nisur para një viti me një garë e cila me të vërtetë është vlerësuar jo vetëm në Shqipëri, por edhe nga të gjithë partnerët e ndërtuar. Pasi ka qenë një garë model si për shkak të organizimit dhe transparencës, ashtu edhe për shkak të çmimit që kemi arritur gjatë këtij ankandi. Pra, ashtu siç e kemi bërë të ditur, kompania e madhe Voltalia, një nga kompanitë më të mëdha në Europë për ndërtimin e parqeve fotovoltaike të atyre eolike, kompani franceze, ka ofertuar 24.89 euro për megawatt, një çmim rekord, duke qenë se çmimi në fundit më i ulët është arritur në Spanjë në vitin 2017 me 31 megawatt për kilovator, për megawattor, dhe këtë e flasim për Europën sigurisht, sepse lindjen e mesme apo në vende tjera ka pasur edhe çmime më të ulta, por përsa i përket rrezatimit diellor, zona e Karavastas është e cilësuar si zona me rrezatimin më të lartë diellor, me një prodhim nga 3.2 deri në 4.8 kilovator për metër katror. Mbasi kemi përmbyllur gjitha proceset, kanë qenë procese të gjata, në fillim kemi nënshkruar marrëveshjen fillestare, më pas në 19 nëntor të 2020-s është nënshkruar marrëveshja midis operatorit shpërndarjes dhe kompanisë Voltalia, dhe në 31 dhjetor të 2020-s kemi përmbyllur marrëveshjen përfundimtare, pra që përmbyll gjithë procesin dhe bën gati për nisjen e fundimeve. Sigurisht janë marrë gjithë masat e duhura, duke e ditur që kjo është një zonë sensitive, por zona ku ne do të ndërtojmë është jashtë zonës së mbrojtur. Kështu që janë bërë të gjitha studimet për sa i përket impaktit në mjedis. Bergji, pra, i BRD-ja është një nga partnerët kryesor të këtij projekti. Ndaj ata kanë qenë në çdo hap me ne. Kemi ruajtur të gjithë parametrat europian për sa i përket mbrojtjes mjedisore dhe tashmë jemi gati për të filluar nga puna sot në teren. Kompania Voltalia ka hapur degën e saj këtu në Shqipëri. Pas pak do të takojmë edhe inxhinierët e tyre, edhe përfaqësuesin, pra drejtorin e përgjithshëm. Dhe nga ky moment e tutje fillon zbatimi i kontratës, e cila deri në momentin e dorëzimit, pra është 30 muaj nga sot. Zoti kryeministri, zëri më vjet se ky projekt i Karavastas. Fine, thank you. Bonjour. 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 Welcome. Merci Billy. Donc, bienvenue sur le site de Karavastas. Mishte erdhët në sitin e Karavastas, où sera construit donc une centrale de 140 MW. Ku do të ndërtohet një central fotovoltaik për 140 MW. Voilà. Comme vous pouvez le voir, aujourd'hui le terrain est encore vierge. Pra si që shikoni sot, terreni është akoma i virgjër. Parce que nous sommes en phase de développement. Sepse jemi në fazën zhvillimore. Cette phase consiste à conduire toutes les études techniques. Pra kjo fazë ka të bëjë me të gjitha studimet teknike. Environnementale et sociale. Pra si përket mjedisit dhe social. En vue de obtenir le permis de construire. Që më pas, pas të gjitha këto dosje, të parashtrohen për të marrë lejen e ndërtimit. Donc à ce titre, après la production, je vous invite à échanger quelques mots avec les trois équipes qui sont sur site. Je me passe sur toi et te dis donc que tu combines mes équipes de chien, tu dois être actualiste tout pour pouvoir nous chien du Québec. Mais avant ça, je voulais vous faire une petite introduction. Pour préparer ça, déjà tu dois être du fiel de mon projet. Zoti kryeministër, zonja ministre, zonja dhe zotrini, përshëndetjet të gjithë tyve. Si drejtor i projektit Karavastas Solar i kompania Voltalia, jam shumë i lumtur që mundem të mirëpres për krisë këtu. Në këto toka, se shpëti central djelor fotovoltaik, 120 MW. Do të prodhoj energji elektrik me çmimin konkurës
24 pikë pikë 80. Faleminderit. Euro për megawatt orë. Që është padulshim energjia elektrik më e lirë në Shqipëri. Do të doja të falenderoja kryeministri për pranin e ti sot këtu. Dërkohet që partenerit tanë lokal janë në teren për të kryer inspektimin e terenit për zbatimin e lejës si ndërtimit. Faleminderimet e mi e shkonjë gjithashtu për zonjë ministre dhe ekipët e sejaj që punuam pa u lodhur gjatë fazës e procesit të tenderimit dhe zbatimit të kontratës. Ju faleminderit për zemish rëzisht. Faleminderit, Xavier. Faleminderit edhe për Shqipa. Unë nuk flas shqip mirë. Nëse jeni dakord, ju nuk do të vazhdoj në frëngjisht. Donc, comme je disais plus tôt, Shqipja jote kuptova që përzierje një shqiptari me një francez bën një arbresh. Faleminderit. Ja parlekum në arbresh. Les albanais il y a 500 ans qu'ils sont en Italie maintenant. Unë jam profesor si kompanisë Samcons, e cilët jemi angazhuar si konsulent kryesor, po mund të ecim pak si konsulent kryesor për studimin e arkeologjisë dhe pjesës mjedisore dhe sociale. Aktualisht ne kemi përfunduar pjesën e vëzhgimeve në terren me gjithë arkeologët që kanë qenë gjatë 2 muajve të fundit për gjetje potenciale të mundshme në gjithë zonën. Janë duke përpunuar gjitha raportet dhe së shpejti aplikojmë për lejen e arkeologjisë. Gjithashtu për pjesën mjedisore dhe sociale, sot që po flasim janë ekipet në terren për pjesën e linjës së transmetimit, e cila do të lidhet me nën stacionin e Fierit për një gjatësi për 18 kilometrash. Ata po kryen pjesën e studimit socioekonomik, po mbledhin të dhëna bazë socioekonomike pyetësor me të gjitha familjet, në mënyrë që të krijohet një profil i të gjitha fshatrave brenda gjurmës së projektit. Ktu ku po flasim në zonën e parkut, por gjithashtu edhe për pjesën e linjës së transmetimit ku intersektojnë të gjitha fshatrat, në mënyrë që të krijohet një profil socioekonomik dhe të vlerësohen sa më mirë impaktet që do të sjellë projekti në komunitet. Për sa i përket pjesës së mjedisit, ne kemi bërë vëzhgimet ku janë angazhuar ekspertët më të mirë shqiptar për pjesën mjedisore, por gjithashtu dhe ndërkombëtar. Pjesa më sensitive në kontekstin e mjedisit është vetëm fakti që është në afërsi me parkun e Karavastas, por si që shini ju këtu dhe si pas studimeve që kemi dhe në fazën ku jemi, territori nuk është se ka sensitivitete ndjeshmëri nga ana mjedisore. Ne jemi duke përgatitur draftin e parë të raportit mjedisor. Parashikojmë që ta aplikojmë për lejen e mjedisit diku nga mesi i muajit mars, pasi të bëjmë dëgjesën me publikun, dhe pastaj parashikohet që leja mjedisore të dali brenda muajit maj, bashkë gjithashtu dhe me lejen arkeologjike, domethënë si dy lejet kryesore, pjesë përbërëse, pastaj për të marrë lejen e ndërtimit dhe për t'i dhënë për të filluar pjesa e ndërtimit të parkut. Gjavje, sa gjatë ndërtimi? Në gjendë të tonë sa dyrë me konstruksion. Elle va durer environ un an. Pra mund të zjasë i rritë një vitë. Pra un an, vous êtes en production. C'est ça. Dhe në basë një vitë i kalim në prodhim. Në basë vitë i kalim në prodhim të plotë. Dhe po kemi dhe parkun tjetër tani. Atëherë javën e ardhshme kryeministrin ne kemi mbyllur garën në fillim të shkurtit pra dhe në këto momente jemi duke vlerësuar ofertat. Kemi pasur disa pjesëmarrës, 5 nga të cilët janë kualifikuar për fazën fundore, kështu që brenda javës së ardhshme ne do të kemi fituesin e ankandit të parkut të spitalës, duke shënuar kështu parkun e dytë fotovoltaik në Shqipëri. Parku i spitalës do jetë prej 100 megawatt, por ashtu siç e kemi thënë, edhe në parkun e spitalës shteti merr 70% pra të volumit të energjisë, pra 70 megawatt, të cilët do të jenë nën çmimin konkurues që shpresojmë të marrim një çmim shumë të mirë. Ndoshta nuk do jetë sa Karavastaja, pasi ky është një park më i madh, pra 140 mega, por sigurisht ne presim për shkak konkurrencës së madhe që ka pasur, presim që të marrim një tjetër çmim rekord për sa i përket asaj sasi. Vous êtes
participon aussi dans la compétition pour l'autre parc. Po ju merrni pjesë gjithashtu në parkun tjetër të spitalit si kompani? Po. Po. Unë kam një ofertë. Po janë disa kompani aty? Janë 5 kompani, kemi kompani europiane, kemi kompani nga vende tjera sigurisht. Kemi shqyrtuar deri tani pjesën teknike. Sigurisht disa nga kompanitë përmbushin kushtet teknike, ndërkohë që pastaj kalohet tek faza e hapjes së ofertave financiare për të bërë edhe vendosjen se kush do jetë fituesi. Megjithatë duhet të thonë që me këtë park ne kemi vendosur një standard të ri. Pra, firmosja e kontratës në 31 dhjetor ka pasur përfshirë të gjitha elementët, pra edhe dakordsinë me shpërndarësin e energjisë, edhe dakordsinë me transmetuesin e energjisë, kështu që janë përmbyllur të gjitha fazat dhe siç ju shpjegoi dhe inxhinieri, tani mbetemi vetëm në fazën e marrjes të gjitha lejeve. Leja mjedisore tashmë është një kërkesë e pa tolerueshme dhe e ka pak apërcyeshme që jepet një vëmendje shumë e madhe, gjithashtu dhe leja arkeologjike siç tha inxhinieri dhe për më pas për të nisur më një herë përfundimin me lejen e ndërtimit. Duke marrë parasysh se çfarë tha drejtori i projektit, pra është e rëndësishme që ata duan ta dorëzojnë për 12 muaj, pavarësisht se kontrata përfshin 30 muaj kohë përgatitore dhe kohë ndërtimi. Sa më parë ky projekt dorëzohet, aq më parë ne do kemi 70 megawatt, të cilat do të jenë shumë të rëndësishme. Tani kryetar kam sjell këtu një dhuratë, është produkti final i studimit të angazhuar nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit me një studio shumë profesionale inovative austriake për gjithë parkun kombëtar dhe për zonat zhvillimore jashtë kufirit të parkut kombëtar në funksion të atij planit ambicios që kemi folur shpeshherë lidhur me zhvillimin e turizmit në këtë zonë. Kjo është kopja e menjit. Faleminderit kryeministër. Ta gëzosh edhe ta çojmë përpara sa më shpejt për të filluar implementimin. Patjetër. Me investitor. Ja, kjo është strategjik. Në fakt nëse prisim këtë në fund drejt. Ne shkruajmë dhuratën më të bukur të ditës sotme, por edhe për gjithë banorët e zonës së qytetit tim që më në fund kemi një plan i cili shkon në harmoni me natyrën, atë çfarë gjithë bashkë kemi folur. Edhe është buqeta më e bukur dhe dhurata më e bukur që kanë qytetarët e bashkisë Divjakës. Gjithë qëllimi ka qenë që të adresojmë pikërisht ndjeshmërinë dhe bërgjësinë e gjithë kësaj zone në mënyrë që sigurisht të zhvillohet turizmi, sigurisht të kanalizohet gjithaj fluks njerëzish që vijnë drejt kësaj zone dhe që kanë ardhur gjatë gjithë viteve, por në kushte krejt tjera, duke shmangur çdo lloj zhvillimi që mund të jetë dëmtues për atë që është në fakt edhe vlera më e madhe e kësaj zone, që është natyra, që është parku, që janë specjet. Dhe prandaj edhe fondi pasi ka bërë një hulumtim të studioje të mundshme që mund të bënin diçka të tillë, ka vënë gishtin mbi këtë studio e cila ka një sër projektesh sidomos në Austri që kanë goxha risi në botën e arkitekturës dhe të planifikimit urban sot, sepse i drejtohen shumë materialeve të drurit dhe gjelbrimit. Sigurisht këtu ata parashojnë mundësinë edhe ndërtimeve të tjera, por gjithmonë duke ruajtur me fanatizëm lartësitë e ulta, duke ruajtur me fanatizëm vlerën e natyrës dhe duke synuar që çfarë shtohet të jetë vlerë shtuar, jo çfarë shtohet të jetë barrë dhe ngarkesë mbi natyrën. Kështu që besoj që është një studim shumë premtues me potencial të madh, por nga e thëna në të bërë është mes një deti tërë, sigurisht që do të kalojmë detin së bashku duke bashkëpunuar nga afër, edhe rioni që jo vetëm për shkak të
detyrës si zonës kryeministe, por edhe për shkak detyrës si deputet këtu dhe që shumë pranë zonës edhe që ka qenë dëshmitar i shumë përpjekjeve për zhvillim të zonës, por njëkohësisht ka qenë edhe mburoj për të ndaluar zhvillime të cilat mund të dukeshin në pamje të parë si zhvillime pozitive për turizmin, po ishin nga ana tjetër një potencial dëmtues shumë të madh. Do të jetë uralisë mes nesh, edhe le ta kthejmë bashkarisht mandatin e tretë në një mandat që do të jetë pikërisht mandati i fillimit të çlirimit të këtij potenciali të madh dhe i ravizimit hap pas hapi të këtij investimi që është një investim kolosal, por sigurisht pjesë hap pas hapi në mënyrë që të jetë jo vetëm i rëndësishëm ekonomikisht, por të jetë absolutisht i dobishëm ekologjikisht. Kryeministre, unë mendoj që me projektin e parkut fotovoltaik në Dyvjak dhe natyrisht me këtë dimension 3 të turizmit, besoj që ndryshon gjithë gjëja në Dyvjak. Nëse deri sot kemi qenë fokusuar shumë fort ke bujësia për shkak njerëzve, për shkak punës që ata bëjnë, nga mëngjesi deri në mbrëmje, eksporteve prej tyre, tani unë besoj që kemi marrë një dimension komplet tjetër të gjithë Dyvjakës. Thash, ardhe një investitori kaq të madh si Voltalia në Shqipëri për ndërtuar parkun më të madh jo vetëm në Shqipëri, po edhe në Ballkan. E dyta, nga pikpamja ekonomike, siç e vlerësoi edhe ministra, edhe siç e vlerësoi edhe drejtori i kompanisë, përfitimet janë të jashtëzakonshme, të mëdha. Nuk e kemi marrë ne kur këtë çmim, biles nuk e kanë marrë as të tjerë afër nesh këtë lloj çmim. Po diversifikimi mbi të gjitha i energjisë që merr jetë këtu, një energji të pastër, diellore, me burim shumë të rëndësishëm, siç është energjia diellore këtu në Karavasta. Dhe pastaj kjo tjetra që na bëhet me dije sot ndryshon gjën. Kurse kjo tjetra tani hedh piketat që gjithë hienat që janë shfaqur në Dyvjak gjatë gjithë kësaj periudhe. Janë hienat që shkatruan lalzin, që shfrytëzojnë lalzin dhe që i kanë dhënë Shqipërisë modelin më të shumtuar që mund të ekzistojë në turizëm. Janë hienat e lalzit. Kuptojnë një herë për gjithmonë që Dyvjaka, Karavastaja nuk do të bëhet më lales. Nëse vlen mandati i tretë, vlen pikërisht për këtë punë. Që hienat e lalzit, hienat politike të lalzit, hienat ekonomike të lalzit, që shfaqen me natyrë apo me trajt politike këtu në Dyvjak prej ditësh, duke filluar nga ai që është kryetar shteti deri ke ajo tjetra që është pronarja e lalzit, normalisht marrin një përgjigje shumë të qartë dhe përfundimtare që Dyvjaka nuk tjetërsohet. Dyvjaka do rrit në ato konture që banorët e Dyvjakës kanë vendosur prej vitesh, 10 vjeçarësh edhe shekuish këtu në Dyvjak. Natyrë dhe njerëz që pëlqejnë natyrën dhe që vijnë këtu pikërisht për këtë arsye, për natyrën. Natyrisht që basi juve ta shikoni me kujdes, do të organizojmë një dialog me studion, sepse sigurisht aty ky është një vizion, është një master plan i madh, por duke hyrë më në detaje, duke dëgjuar nga afër edhe ju që jeni në zonën edhe komunitetin, do ketë vend pa tjetër për ajustimet e domosdoshme për ta sjellë komplet në parametrat e duhur. Rëndësishme është që vizioni është krejtësisht i përputhur me qëllimet që sapo shprehu Erjoni. Rëndësishme është që gjithë prirja që udhëheq zbatimin e këtij vizioni është drejt vlerësimit të potencialit natyrës, edhe drejt transformimit të këtij potenciali në potencial ekonomik, por pa e prishur absolutisht pasurinë e jashtëzakonshme natyrore, dhe fanatizmi në mbrojtje dhe në zbatim është pastaj detyra jonë, detyra jote, detyra e gjithëve ne, që ne nuk na mungon, besoj, kemi treguar në raste të tjera, por rreziku i kancerizimit të zonave ende për zhvillim me virusin e lalzit apo me virusin e ish pararojës së këtyre zhvillimeve absurde që është golemi i dikushëm, është një rrezik shumë i pranishëm nëse ne
nuk qëndrojmë fanatikisht në mbrojtje dhe nëse ne nuk vazhdojmë punën tonë. Në 1001 arsye pse ne duhet të kemi mandatin e tretë është edhe ky, për të mbrojtur rrugën e një zhvillimi të qëndrueshëm, për të mbrojtur rrugën e një zhvillimi që na çon në tjetër nivel si Shqipëri, si turizëm dhe rrugën e një zhvillimi që sjell këtu jo thjesht masa turistësh, por sjell këtu turist me shumë para në xhep që konsumojnë këtu dhe që nuk vinë këtu për të gjetur pallate në Rër, po vinë këtu për të gjetur pikërisht këtë. Diçka që nuk e gjeni u tjetër. Shkojmë me shijen e turistëve, kështu që jemi. Një, kjo është diferenca. Në qoftë se më ata fitojnë ata, më ne fitojnë qytetarët. Jo, po kjo bëhet pastaj hapet një kantier jashtëzakonshëm punësimi për rinin veçanërisht, për rinin veçanërisht. Ai pamje potencialit të zhvillimit ekonomik dhe social. Ky projekt është edhe më i madh se projekti i Durrësit. Në i pamje ti. Ai pamja e kapacitetit që ka projekti për të krijuar një oazë të mrekullueshëm në Mesdhe dhe në gjithë vijën e jonë Adriatikut është projekti numër 1, pa diskutim. Merci beaucoup. Merci à vous d'être venu dans le fil de temps. Si shton arbëreshët, shumë faleminderit.